Punësim dhe mbështetje të vazhdueshme ka premtuar Shërbimi Social Shtetëror në Lezh për familje Noka në fang të mirëditës, e cila jeton në kushte tepër të vështira ekonomike. Pas prezantimit të situatës në televizionin në një report, në të cilën jetonin 4 pjesëtarët e kësaj familje, ku së fundi është ndërprerë edhe energjia elektrike, për shkak se janë debitor ndaj operatorit të shpërndarjes energjisë. Shërbimi Social në Lezh ka ndihmuar familje Noka me pako ushqimore, me qëllim që dhe ata t'i kalojnë festat e fundvitit si gjithë të tjerët. Drejtoresha e Shërbimit Social në Lezhë, Adriana Jaku, është shprehur se ky është vetëm fillimi, pasi ndihmat për këtë familje do të jenë të vazhdueshme. Situata është me të vërtetë e rëndë. Dua të theksoj nga ana tjetër që familja merr ndihmën ekonomike në masë të plotë. Hapat e tjerë që do të ndjekim do të jetë negociata të vazhdueshme me Bashkin Rubik për ta përfshirë në banesat sociale që po ndërtohen. Tek zyra e punësimit kemi paraqit kërkesën në emrin tuaj që çdo hapësirë ose mundësi punësimi që mund të ofrohet për krye familjarin apo për bashkëshorten të jenë të parat që të përfshihen në mundësi punësimi, sepse vetëm me ndihmën ekonomike është krejt e kuptueshme që nuk mund të jetohet. Nga ana tjetër, pjesëtarët e kësaj familje kanë falendëruar Shërbimin Social për ndihmën e dhënë dhe kanë apeluar që të rikthehet energjia elektrike për festat e fundvitit. Falenderojmë Shërbimin Social që janë gjetë pranë festave. Kërkej nga shteti që të paguën mbledhjen dritat për festash, që mbrëmë kanë ardhur dhe kanë bot. S'kim pas mundësi, jo se çdo, po s'kim pas mundësi. Që nga koha e prezantimit të kësaj familje në televizionin nga një report mbi gjendjen e rënduar ekonomike të saj, kanë ardhur ndihma të shumta në drejtim të tyre. Ndërsa është bërë e ditur se edhe në ditët në vijim, në ndihmë të tyre do të vijë edhe prefektura e Lezhës.